Pas shumë vitesh në arrest, Sheshi Italia pranë stadiumit që Malstafa ka marrë një pamje të re. Në një javë, punojësit e Bashkisë së Tiranës kanë rehabilituar infrastrukturën e kësaj hapësire, e cila do të shërbejë si parkim publik. Kryebashkiaku Veliaj tha se shumë shpejt ky ambient do të jetë në dispozicion të qytetarëve. Një hapësirë që për 4 vite ishte një hapësirë e rënuar, në punë ditësh do të jetë një parking me pagesë i Bashkisë. Them me pagesë sepse Bashkia ka nevojë për fonde. Por lajmi mirë është që çdo pagesë për këtë parking publik të Bashkisë do të investohet në kursi biçikletash dhe në gjelbrim për qytetin. Pra gjithë qytetarët duhet ta dinë që nëse vijnë për të përdorur kodrat e liçenit, për të përdorur sheshin Nën Tereza apo stadiumin që Malstafa, do kenë një parking sigurt dhe çdo qindar që do paguajnë për këtë parking do të shkojë në më shumë aftësira gjelbërta dhe kursi biçikletash. Veliaj tha se krahas investimeve për parkingje Bashkia ka si synim të sajnë të nxjerrë sa më shumë nismat për reduktimin e ndotjes së ambientit në Tiranë. Ai bëri të ditur se në 18 tetor, Bashkia dhe organizatat ambientaliste do të organizojnë një tjetër ditë pa makina.